deshta me të pyet në përgjithësi, atë pengon zhurma? Varet çfarë zhurme. Po te cili lloj zhurmë të pengon? Po që kjo për momentin me shtu makina ashtu. Makinat, që po sfirate, Po, zhurma e tepër të ngon që kalojnë. po. Po deshta me të pyet diçka lidhe me zhurmat. A e deni na njerëz në përgjithësi so i rezistojmë zhurmës? Njerëz. Sa mundet me shkaktu njëre? Sa mundet me rezistu njëre përgjithësi zhurmës? A ke dëgju naj kuriozitet me këto aju? Po, s'dim, varet naj koncert, naj diçka naj zhurmë shumë të madhe, s'po di tash varet volumi sa është. Se për nuk dim, varet për njëri, dikon e shqetëson, dikon e bën nervoz, dikon e disponon, s'po di tash varet. A mundet, qa po ta mërmenja, emrin falin? Kujtim. A mundet zhurma me vro njëre? Me vro. Me myt? Qa po ta mërmenja? Varet çfarë zhurmë, tash s'po nuk jam ushtarak me ditë këtu. Qa mund naj tek. Kështët me logjik? A ko mundësi? S'po di, s'kam përgjigje bashkësakt, s'moj me A bën. të në sigurizitet këtë informacion prej me? Po, unë s'me di për vetë. Zhurma deri 90 decibel munëm mos mu dëmtu, e durojmë. Deri 120 decibel shkakton dhimbje në trupin e njerit. Në momentin që kalon vlera ati 185 deri në 200, mundet edhe me vro njerë. Im kujtuhet prindi ka qenë dikun i ri, më tregon një koncert dikun shumë moti, dhe ka qenë zhurma shumë, tash ku marru këto me. So decibel? Por e di që ka qenë shumë thot diçka jashtë normale se ka pas probleme, shumë më kujtohet që i ka Ka përmend. probleme dhimbjes. Po, e di që më kujtohet e ka përmend, që ka i ri kur ka qenë. Do unë ma mul mene, amo bashkë për me. Për me vro, asun se kisha besu. Po, Qas ka, po. se na myt neve shqiptarve qoji, po, besojnë. Po, e vërtet. A mo zhurma se pas këm besu. Kujtem, respekt dhe ditën e mirë, rinjë, zëtë mirë. gjithashtu kalosh. A i kifta sot ajo? Pak, Me me sot po. kes, S'o kes. zdet mirë. Një diçka vojza me ju pyt, shumë shpejt ju liraj, një pyetje thjesht. Pre cëtë vend ju keme? Suari. Ty ati në Suari. Që ka to që se ne, s'pë kalëzën e mërë, e po vredhës, nuk e ditëm. Derisa me ju pyt diçka, zhurma ju pengon përgjithësi edhe cili lloj zhurmës mas shumë ti? Dhe dikon. Që pengon mas shumë? Zhurma e kerë, muzikës? Njerës i shkakojnë muzikë në përvudha dhe pa të gjumëse. Të mërmenja që kira qef që se loj muzikës. Që lëshojnë dhe me thonë muzikën shumë? Po. E lloj tjetër i zhurmës? A dini qa bëja mërmenja? A ka mundësi zhurma me shkaktu vdekjen të njëre? S'ma mërmenja. S'pë ta mërmenja? As mu. A jeni të sigurta? Qa studion? Sa me sigurt. Se me sigurt ma si ju pyta. A do një si kuriozitet me ditë prej meje, ma se ju po menoni që jo, unë për kalzaj po, bile, si pas gjitha ullumtimeve, vlera që konsiderohet kritike për mos me dëmtu dëgjimin, fillimisht është 90 decibel. Me shkaktu dhimbje trupin e njerit, do të me konë 120 decibel. Për ndryshe, me vro, ose të vrasin njeriu 185 dhe në 200. Mos ngoni me zot në altë muzikë, që ka shumë, okej. Kur shkoni në diskotekë, kontrolloni aty me naj maca, naj. A shkoni në diskotekë, a jo? Jo. Fakultetin e këtë, sigurisht? Jo. Pushimin. Okej, pse precis vend në Për Zvicrës. Që pi Zvicrës? Unë e mas nesër ku me shku në Zvicër. Pse? Sa qa që mirë sa Kosovë? Kur Zvicra? Allahin, po menon nga pamja apo nga njerëzit? Nga këtë aspektet. Allahin, s'piti. Ku jeton? Në Friborg. Friburg, bëll vend i mirë dhe Friburg është. Se keni largë më do këtë lëzonën e Gjenevën, a është ajo? Po, që të nga të. Naj, se më konë. Dugull një shqiptarë që si pëlqen Zvicra. Përshëndetje, zoti. Përshëndetje, Pre cët vend kemi? jam nga Prishtina, Prishtina. i ardhur nga Drenica Jetoni këto? e Kosovës. Jetoj edhe këtu, edhe ku du une jetoj. Ku dënë mas shumë Po, të? du me jetu gjithkush vendlindjen e vet e don mas shumëti. Edhe unë jam i lindur këtu, i rritur, edhe kam dëshirë të vdes. Në Kosovën Në tonë? Kosovën tonë të dashur, edhe të shumë vuajtur, edhe po vuan hala. A jeton në Kosovë gjithkohën apo lëviz? Unë lëvizin tër Kosovën, zakonisht në Prishtinë jetoj, e kam shtëpinë time, apo në tonë Kosovën, në Shqipëri, lëvizi, tonë afiset shqiptare, Qamëri, Tarbreshat e Italisë, Arvanasit e Greqisë, gjitha vendet i ku vizituar,
dhe du me ditën populli shqiptar qysh po jeton edhe pse s'po bashkohet populli shqiptar. Inshallah bashkohet veç. Inshallah bashkohet se pa një bashkim kombëtar nuk ka me pas qetësi as Ballkani as Evropa. E vërtet. Deshta, unë kom dollë sot për një kuriozitet. Pëlqejnë kështu të kuriozitetet në përgjithësi për njeriu? Pëlqejnë e s'u pëlqejnë, unë pëlqejnë e s'u pëlqejnë, s'do të thotë në varet çfarë pyetje më bëni. Më intereson fillimisht me të pyet çfarë lloj zhurmë të pengon. A të pengon zhurma në përgjithësi apo se ki probleme dhe zhurmat? Zhurma, ka zhurma të ndryshme, qindra lloje zhurmash. Cila zhurmë Ka pengon? zhurmë e muzikës, muzika të ndryshme. Pengon? Nuk u pengon, muzika qetë, kuro muzika. Ka muzikë ndryshme, po mendoj tragjike, folklorike, lloje, disa muzika më pëlqejnë qetësi, disa dojnë vetë ritmin e vetë, ma të lartë, zërin ma të lartë, më pëlqejnë. Pëlqejnë. Po. A mendon çfarë lloj zhurmë të pengon Kosovë mas shumti? Në Kosovë më pengon mas shumti zhurmë që bojnë për asgjë. Ma njerëz. Zhurma e njerëzve primitiv që kërcnojnë, bërtasin, frigohen, bojnë zhurmë për asgjë. Me ta bëni pyetje, ç'a ta merr mendja? Kjo është kuriozitet. A mendon që zhurma mund të arrijë çat nivel sa që me vron njerën? Zhurma, Mo zhurma tamam, akustike. zhurma akustike, zhurma e pa kontrolluar, e pa korrigjuar, vjen deri edhe te vrasja. Deri te vrasja e njeriut. Mundet me shkaktu vdekjen. Mundet me shkaktu për arsye se njeri kur të bën zhurmë të madhe, askush nuk i thot stop, nuk e nol askush. Ai me siguri që bën zhurmë, ai ka një problem, ose nuk e njeh ligjin, ose nuk di mu nol, ose don me bën diçka me zhurmë. A din sipas studimeve sot decibel do të më konë kjo zhurmë për me shkaktu vdekjen të njëre? A ke dëgju kështu? Këto me thon drejtën nuk e kum dëgjue, nuk di zhurma sa do të jetë, si thati. Por zhurma e madhe nganjëherë bën shkakton vrasje, nganjëherë nuk shkakton asgjë. E vërtet, ka njerëz është zhurmë për kërkush javë në veshën. Kërkush jam në veshën. Zhurma tash, a do me ditë kuriozitetin? Prej anës time, mase unë mësova, të mësojmë gjithë ata që po na shohin. Po. Dej 90 decibel nuk dëmtohet dëgjimi, e përballon trupin njëri. Po, nëse është 185 ose 200 decibel, kjo do me thonë, nëse arrin të kjo numër, zhurma akustike, mundet me shkaktu edhe vdekjen e njëri. Këto janë ligje mjekësore. Studime, po. Studime mjekësore, të cilat nuk i njoh, me të thonë drejtën, se nuk jam mjek, se kum studiu medicinën, edhe se kum studiu këtë. S'ka ro me dëgju. Edhe s'm ka ro me ndëgjua se decibile sa, si po thuti sa do t'jetë ajo për me shkaktu edhe vdekjen edhe këtu, veç unë po të flas për veti. Kum pas lloj zhurmë, ja, zhurma, edhe s'm kanë shkaktu vdekje, efektive. Nuk kum kanë shkaktu edhe s'kum di hiç për ato zhurma. E tash ti nuk e di, te disa njerëz tjerë po shkaktoi ka edhe zhurma, edhe vdekje. Unë nga zhurma s'ku vdek. Më kanë penguar, po nuk u vdek nga zhurma. Po shpresoj që s'vdesëm kërkosh për zhurmës. Ha? Inshallah Po ti thonë nuk e duron trupin, dëgjimin. Dëzimi nuk e Nuk e duron edhe thonë se dia thonë me fakt apo jo, që po, studim. ka shkaktu me studim, ka shkaktu vdekje. Po. Kjo është studim i saktë apo si? I sakt, sipas studimeve të fundit është cilësuese Zhurma pas ka shkaktu vdekje. Edhe mund të ka shkakton edhe vdekje, edhe zhurma, po zhurma mund të shkakton edhe efekte edhe tjera. për shembull. Për shembull. Një gjo- Se po të më thonë diska. Po, jo. Pesha, një var Një interes. gjatë cilën s'ke dasht me bo heq, s'ka pengu heq, ke bo zhurm, edhe ja rrin ati qëllimit. Po çfarë zhurme? Ka zhurma ndryshme, qëllimet ndryshme ka. Ik do me malon me këtë. Qëllimet ndryshme ka zhurma. Mi arrit ato qëllimet personale, me frik, me dhun, apo me një shaka tjetër. Me mashtrime, iluzione. Me mashtrime. Zhurma është edhe mashtrim nga njerë. A i ndoshta që bërtet bën zhurm, nuk ka qëllim, po ka qëllim. S'më zmenatut, Po s'menatut, a i tutet vet. A i që bën zhurm, a i tutet vet. S'ka kur zë pitina. Se e cani që le?
E qani që le s'ha korreq. Ashtu dhe zhurma. Një qenë gjithë li, për të dukan, a që s'le, dizë kam A se një shorë da? a të fshin, a të hanë vetë. Ajo edhe pa le, heq t'ha edhe kur t'le, t'hanaj. Se qani shorit është. Mirë poshëm, që Derime, respekt, së të admira. Mësullën, së të mirë. A i kiftoft? Jo. E në armatës, që gjyna vesh, apo nisëm në alas. Orë që shvej shumë ma, vëdën. Qysh është tash sezona e kësaj mshile dera në djallë. Që tash është që sezona që zbë milion 200 zë mërdhijem. Emrin? Ardian. Prej? Prej Podjevës. Prej Podjevës. A jemi që të shukëm për mas? Hajde, afrënë. Emrin? Zefir Shola. Zefir, hajde ma ofër që të Zefir se du mi ju vetë diçka. A ju pengojnë zhurmat? Garant ju pengojnë, po qëfar zhurme po më interesë? A, zhurmat. Zhurmat telefonit. Po, a? E iPhone-it a Samsung? Valla kësha thonë iPhone-it, sa iPhone është nesh. Nesh. iPhone-it. iPhone-it. Në përgjithësi zhurmat që bojnë telefonave. Edhe zhurmat e kerë, shana. Okej. Diçka tjetër? Muzika ju, a? Ja, Si që? Muzika është e mirë. Muzika së zhurë. Së zhurëm, ja. Deshta më ju vedi diçka. A ja, merë menja, veç më stanina e kështë tutën. Hajde ma ofër. folën vetë. Zhurma. A ka mundësi me vro njeri? Zhurma komendë. Me në mirë, dëtë me në një. Me tut, po. Me tut. Zhurma akustike, tamam. Qa më da mërë menja? Valla i me thonë drejton. Se e di se ke... Fjall tash me menu ashtu. Falë Allah ile se të shtina për. Edhe ka tash me më që... Dëgjëm, zhurma, përgjithësi zhurma, se une e zbulova këto jo, po studimet e kanë zbulu edhe une më ra me lexum, edhe dola me vetë njerëz. Njerëz munën mi rezistu zhurmës, pa ju dëmtu dëgjime, me një mirë, deri 90 decibel. Ajo e dhimbjes, me shkaktu dhimbje dhe me thonë, po dufka me ka 120 decibel. A për me vro njerën, 185 dhe 200. Kështu që nëse ju bjerë rasti me alëshu zonin që atë shumë më zga bëni, ju lutna, ka mundësi. Ka mundësi me dëmtu. Ka për shkëni tash? Po të dhe tjerë, kalzova. Po i përshëndes, dhe misë ju takova, komorë najtë të bëdu jev naj qaj atë naj sen. Qaj edhe... Qa dush? Fendirë shumë. Respekt, gjithë mirë, tëng. Hajde, mos na ekni ju, prej cëllet ven ju kemë. Prej Hosit, komunës Gjakovës. Apo vini dhe jo ajo? Po marrë qishja. Asë është Hosin Prizrena? Hosi është unë Gjakovë, sa Prizren është Hosi Prizren. A dy Hosa ka kanë? Jo, një has komplet është din Prizren. A, për një me, ka hasi madhaj? Po, është një ma. Emrat? Lasnime? Unë e Gjellil Droki. Ermir Droku. Këta jenë djemë, a? Jo, kjo djali e kjo një kushi jemi atë. A, po të ngën djali? Po në gonë mirë për vjetë e ko, për dërru. Ves ndosht, a? Po. Deshta me ju pyet diçka. Atë në has garant s'keni zhurmë më fort. Ja. Është vend e mirë, vend e I qetë. qetë. Njerës të jenë, shumë të thonë, njerës tonë që janë të Hosit jenë të mirë, njërë të jetëshëm, kanë kulturë, me furë ma shumë janë edhe jashtë punojnë, kanë arritë mirë. Me fura në përgjithësi si të Krejt, edhe këto krejt. Bosnjë më do. Në Bosnjë, në Slovenie, ka dush. Burekat e kanë të mire. Po. S'na breshet meri ka i burek. Djali Oshka të ka mirë e ha boreka, kom dojnë në misot. Ku është ai? Ka mirë, që në qendrë I është. qëtë me shqit se ka gjakua e cinde ma pak. Se di vëlle, se di nështë besoj se s'jam merë porët i huve. Ani për shkujnë ola, pa ani burekte. Okej, deshta me abu një pytje. Qfar lloj zhurme ju pengon juve personalisht? Me nisëm i babës? Po, sidomos, tash çdo kush ka kulturën e vet. Ai që bën zhurmë ka dhënë kulturën e vet. Sa do kudo e ka edhe, ç'më thon, prej familjes, familjar. Rrjet prej familjes se qysh sillet. Zhurma e kjerë muzikës e... Nuk na pengon që nëse e pengon dikon tjetër, Juve së let mirët me ato, mos më pengon kush. Ja, s'na pëngan. Jo, heq. As një lloj zhurme? Kështu të kush që e kop telefonin autobus full e mire të në rrugën, a ju pengon? Ai e ka për vjeti. A e për... Ai e ka për vjeti. Dëgjon mirë fore për vjeti edhe
fol për dikon tjetër, a ku ta di unë. Unë e tënë këtë muhabet, po ta qef me bu me juve se ju pas në dhe kështë top Unë ka nikove ta. Ja, perikove që të. Ja, të ishta, me dollë dhe përveç muhabetit të një kuriozitet. Unë se kisha pas dit, e shqyre mësova, e na është ta dëni me dit edhe jo. Qa për ja merë menja? Zhurma e madhe, akustike. A mundet me vra njëre? Qa më thonë ta? Do pytjën e të rana që Bëj, s'ta merë menja. po nuk e di edhe qash sa më Se ke dëgju, Deri më sot se kom dëgju, po për ndëgjoj, se çdo ditë që jeton njëri edhe mësën. edhe mëson. është mirë me mësu gjitha gjonat, po njeri i gjallë gjithçka nin. Qa për ta merë menja? A mundet me vra njëre na jo? Po sidomos në këtë kohë, tash mëse Mundësi që mëse ka ardhur kulturë e madhe, na vret edhe s'na vret. na vret dhe s'na vret. Se të neve shqiptarëve sens na gjonë. Bravo. Që më vjen. Po kështu, atin si pas studimeve, po ta merë menja që mundet me vra zhurma? Po, mundet me bra. Zbesoj. Po besën a? Që ta është kalëzën edhe të bëjmë me besu. Po ju të regaj edhe po ju lëshaj, se ju vënova pak. Na është ta keni me shku me ongër burekat. Je marrë me po vesh djalin edhe një farë Knas, pasha zotin këkne. S'kemi Familje, a jeni kitë, a që është në formë? si kjo ç'është jemi krejt. Na çka jemi dorak, jemi qesharok, kemi muhabetçor sa dush. Durak? Po dorak. S'pas në qare, pa shku një vizetun ha. Vjen atje se kemi edhe bliet, ta qezëm një fli. Me mio. Isha me lyp. Ja veras, Veras, dimre. Shtek që është i gruan, në citë fli në dimre të Okej, pja u kalëzë kuriositetin, se më knasë. se unë i kom po Okej, dejnë 90 decibel nuk e dëmton dëgjimin. 120 decibel, muzika e nalt, ose zhurma, fillon dhe me thonë thimbje me shkaktu në përgjithësi të njëre. Si të është 185 dhe në 200, shkajaj. Anxenet, ma të zdi. Se ko plesh ko tjetën. Nuk dijet, zotë. Zotin animu. Shola alloj. Zotat mira, Kalo mirë. ju respektoj shumë se më keni kënaqës edhe po ju përshëndes. Tung, respekt. Faleminderit. Kalojmë mirë. Po ju përcjellën deri atje. Sopo. Ky emision është shumë i mirë edhe për shumë herë për cilën në televizion. Faleminderit. E tham se këta njerëz janë, domethënë lise e kanë shkollën, po dhe si edhe atin me vlijen. Apo kupton? Duhet njëre me koni cellë shumë sa të mund. Prej cilët vend kemi? Përshëndetje, jam Fetije Krasniq, jam nga Mitrovica. Unë nga Mitrovica, a e din që e dhonja me Mitrovica? Po. Se ta. Jemi Mitrovicali, po. Vjen mirë, a jeton në Prishtinë? Jo, vetëm kam pas punë dhe jam marrë që të më pëlqen qyteti. Mirë shumë. Unë deshta me tabu një pyetje. Nuk e di çfarë zhurma ka aty në Mitrovicën përgjithësi, po çfarë lloj zhurme të pengon ty personalisht? Zhurma lloj ka shumë, për shembull pengojmë shembull çto kerrave, të cilat ngojnë shpejt, shpejtësia dhe pa përgjithësi, për shembull bërllëge, këto gjëra që janë të dy. Pastërtia nuk është pak një nivel qyshtohet, pa më pas. Të zhurma kerrat. Po, edhe muzikë të natës, ose ditën, që ka muzikë. Kur për rritin zonë? Po në për diskoteka, po më për asë qoftë. Se po shkon, mos shka? Jo, nuk shkaj, se nuk shkaj edhe. Se nin jashtë, për jashtë. Po jashtë po normal. Nështë ta me ta bu një pyetje. Qa ta mërë menja, a mundet zhurma akustike, dhe me thonë zhurma që e dëgjojmë, me vroni njëre? Nashta? Nashta, kështu të s'ke dëgju? Kështu Si pas studimeve, a edin, qa thonë studimeve ajo? Valoj, jo se këmë se t'i bashkë. Okej, po ta kalzoj shpejt. 185 decibel dhe 200 decibel kur është muzika e nalt, mundet me vra njëre. Dhe 90 decibel e përballojmë dyqysh. Si ti ka lënë këtu farnur ma e hangram. S'di ka jarë therën tani. Ju përshëndes. Falja këtë Mitrovicës për meje, se ke qatë ikëm. Me doj, me doj, me kushere, krejt atë.